deputetët dhe ju i keni bërë nga Parlamenti i Shqipërisë, por edhe nga studio televizive të ndryshme. Ju garantoj që këto takime janë shumë të rëndësishme dhe do dëshiroja shumë që do të intensifikohen nga ana e opozitës dhe sepse informimi i ndërkombëtarëve është shumë i pakët. Madje është dezinformim, sigurisht Shqipëria është gjithçka në një normalitet të një shteti demokratik. Në fakt nuk kemi të bëjmë një shtet demokratik absolutisht, kemi të bëjmë me një shtet autoritar, me një shtet të cilët unë e kam thënë që po instalohet një regjim dhe ky regjim nuk ka ndodhur as për një ditë as për një javë, por ka ndër muaj edhe vitet të maqërancës socialiste dhe të zotit Rama, por nëse opozita do jetë qartë në misionin e saj, që do duhet natë ditë të punoj edhe të informoj ndërkombëtarët dhe do të ketë aksion opozitar në të gjitha format dhe mënyrat, unë jam i bindur që do japi efektin edhe në të gjithë arenën ndërkombëtare. Pavarësisht që dezinformimi është jashtëzakonisht i madh, pavarësisht që lobimet janë shumë të mëdha nga maqëranca dhe zoti Rama, por jam i bindur që një ditë realiteti dhe vërteta do jetë e cili do triumfoj nga dezinformimit e cilët ndodh sot. Faleminderit. Faleminderit.